Në vitin 532, shpërtheu revolta në Konstantinopol, trazia më e dhunshme në historinë e kryeqytetit të perandorisë bizantine. Në vitin 1910, ndodh transmetimi par publik radiofonik, një shfaqje drejt për drejt e operave Kavaleria Rusticana dhe Paliaci, një transmetim direkt nga Metropolitan Opera House në New York. Në vitin 1963, Halili dhe Hajria, vepër baleti shqiptar, u vu për herë të parë në skenë. Në vitin 2012, kroqera e madhe Costa Concordia mbytet në bugjet italiane për shkak të neglizhencës dhe papërgjeshmërisë së kapitenit, tre të dy njerëz humbën jetën. Në vitin 1927, lindi regjizori i njohur shqiptar Luigi Guracucci. Në vitin 1977, lindi aktori britanik Orlando Bloom. Në vitin 1966, lindi aktori amerikan Patrick Dempsey. Në vitin 1796, ndroi jetë filozofi skocez John Anderson. Në vitin 1929, ndroi jetë shkrimtari i njohur irlandez James Joyce.